të vërteta të frikshme, të ruajtura me kujdes në arkiva, qartësojnë veprimtarinë antikomtare të Partisë Komuniste dhe udhëheqësve të saj, përçarjen e popullit, vrasjet pa gjyq dhe pas shpine, pabesin e ngritur në princip të drejtuesve të shtetit. Dhe konkretisht, tre partizan të penduar rrëfejnë këto krime, pas dezertimit tyre nga fronti luftës, sepse dinin që një ditë do të vinte rada. Ata ishin nacionalist dhe luftonin për vendin e tyre, mandej u bashkuan ballit kombëtar. Janë një vargë dokumentash të reja që zbulojnë rrëfimet tjera dhe partizanve i dezertuan nga fronti nacional qlirimtar, gjatë operacionit Dimri. Mes dokumenteve të ballit kombëtar, në një varg dosjesh ku përfshihet kryesisht propaganda e kësaj force politike gjatë muajve të parë të vitit 1944, gjende shumë trakte e thirrje që vjen kryesisht në gojnë e këtyre ish partizanëve të penduar, që pasi kanë braktisur fronti nacional qlirimtar, janë bashkuar organizatës së ballit. Dy prej këtyre dokumenteve titulluara Pendimi 2 dhe Pendimi 3 zbulojnë thirrjet dhe rrëfimet e ish komunistëve, Agron Qorati, Ali Beluli dhe Hysni Selca. Bujoni kurështarë dhe digjoni se çfarë ka ndodhur me qetën e Mishlimpezës dhe me formacionet e tjera partizane. Shqipnia e Shqiptarve, Vdekje Tradhtarve, Pendimi numër 2. Dy nga të rinjtë më aktiv të Partisë Nacional Gënjeshtare, Ali Beluli dhe Agron Qorati, u kthyen në gjirin e vërtet, në atë të shqiptarizmit, që ata i ndezi e të kapnin armët për shpëtimin e Adheut. Por si të rinju mashtruan dhe u gabuan, kur njeriu e sidomos i riu e kupton dhe ndryshon rrugën e gabuar, është një fitim për familjen dhe për shoqërinë, dhe prandaj me plot drejt shokterin të ballit, përqafojnë te Aliu dhe Agroni ushtar të shpëtimit të kombit, dhe ja dhe fjalët e tyre. Flet Ali Beluli: "Komunista, rruga që keni zënë juve ka si përfundim rënimin e Adheuton. Juve vetë po i shifni frutet që partia juaj po jep. Luft vëlla me vëlla, shkatrim total i pasurisë. Me i tohuni mirë se keni llogari për t'i dhënë popullit, që keni vënë në thundrën tuaj gjaksore. Isha edhe unë me juve për afro 2 vjet. 2 vjet me radhë pash poshtërsit tuaj janë qetë me Mishlimpezës. Juve pretendonit se ishit moralshëm, po ku qëndron morali moj shoqja zyra ferri? Apo në dashurin që t'i bënje me Hamdi Dursin? Juve predikonit drejtësi, po ku qëndron drejtësia more Kajo? Apo në ekzekutimin e Selim Dibrës pa të drejt? Selim ju ekzekutua vetëm sepse ishte zogist. Po me Recep Mezinin, shpate o shoku Osman Vora. Recep u ekzekutua pse e kuptoi që rrugeti ishte e gabuar dhe kërkon të largohej. Të gjithë neve deshëm të largoheshim, por goburja ishte gati, plumbi na priste, prënda ishim të shtrënguar që ndronim atje, në rrugën e tradhtisë. E tash më flet Agron Qorati, shok, kam vepruar aktivisht në Partin Komuniste qysh nga themelimi i saj, duke besuar se bënim në realitet luftën për qlirimin e Adheut dhe për më këmbje në ish Shqipërije me të vërtet etnike. E në fakt kjo është aspirat e rinisht dhe popullit shqiptar. Sot, ndërsa shumica dërmojshë e popullit po mundohet të rindërtoj Shqipërin, mbi gërmadat e regjimit kaluar, pakica e drejtuar nga Partia Komuniste i ka dalë për zot çështjes antishqiptare, terrorit, anarkisë, vëllabrasjes. Edhe unë si mira të rinjë shqiptar të vendit tonë, i dhe është fundve primtarisë antishqiptare, për të ndjekur rrugën e re të rimë këmbjes për krimin e Shqipërie zonjë mbi zonja. Sot gjendja ka dalë kjartë në sy të kujdo. Ku shedon vërtet Shqipërin nuk ka veç se të zgjedh rrugën e arsyes e të shqiptarizmit kundër anarkisë komuniste me markë të huaj. Ftoj të gjithë shokët të rjeshtohemi krah me patriot të vjetër në organizatën dobiprurëse të ballit kombëtar. Organizata e ballit kombëtar nuk është ashtu si na paraqitesh prej drejtuesve të Partisë Komuniste. Shikoje sa afërmi, vrej qëllimet e metodat e saj e do të bindesh për të vërtetën. Megjithse në konditat vështira, kjo organizatë është e para që filloi me ndërgjegje këmbgulje të shërbejë Adheut. Balli kombëtar kudo dhe sido është dhe mbetet shërbyesja besnike e interesave të Adheut. Faktet na tregojnë se po i del në krye misionit saj. Shqipëria sot po shkon drejt zbatimit konkret parimeve të dekalogut historik. Balli kombëtar, dokumenti 2. Shqipëria e shqiptarëve, vdekje tradhtarëve, pendimi numër 3. U dorëzova në fuqit kombëtare të Korçës, qeta Hysni Selcës e përbërë prej 50 vetash. Hysni Selca nga Gora e Pogradecit
Vjetin e kaluar ka qenë inkuadruar në radhët e nacional gënjeshtares dhe jashtë vullnetit vet ka marrë pjesë në veprimet ndryshme kundër nacionalistëve. Hysniu, me qëtë në ti të përbërë prej 50 vetash, javë në kaluar kërkoj jo vetëm të falet, por edhe tjepet mundësia, kjetë shërbej në radhët e fuqive kombëtare, për të shlyra të kjerë ndonë në shpirë dhe në nëndërgjegje, tradhëtia. Ky lloj pendimi gjeti ndër gjithë, jo vetëm një mirë kuptim, por edhe një farë kënaqësie të veçantë, kur pam se të penduarve ju dha mundësia të radhiteshin si shok edhe si shqiptar krah për krah me luftarët e lirisë, për të ndarë së bashku peshë në vuajtjeve dhe të qëndresës për balla tyre, me të cilët deri dje bënin pjesë, që vazhdojnë akoma të shkatrojnë e të shkaktojnë vendit dhe kombit plak dhe mjerime. Ishtë një selca me qëtë në vetë në luftimet e spastrimit të këtyre ditve, është quar aqë sa fitoj për një herësh besimin e humbur. Qytetarët e qosheve të fsheta dhe të ndyra, merë një kontakt me Hysni Selcën dhe shok të ti për të ndëgjuar me veshë tuaj, ato që janë luajtur në kurisë të miletit nga anë e atyre që kanë si moto lirie popullit. Mars 1924, Balli Kombëtar, ishte publikimi gazetës Shqiptarja.com të cilës ju referova. Të vërtetat e frikshme kanë lëngjur në shumë dokumenta arkivore, por jo vetëm, sepse kujtese e bëshkëmoshatarve tyre, ati brezi që sakrifikoj aqë shumë, i ruajtit freskët ato që pa e përjetoj. Partin Komuniste Shqiptare e kryuan Jugoslavet, emisarët e Titos, ata realizuan përçarjen e Shqiptarve, bollën vëllavrasjen, hodhën poshtë marrëveshjen e Mukjes, vranë pas shpinë nacionalistët e ndershëm shqiptar, duke vendosur në kryet shtetit shërbëtorët e tyre besnik. Edhe autori Uron Butka thekson se konferenca e Mukjes dhe marrëveshja e saj ishte një ngjarje madhore në periudhën e luftës dhe një ngjarje madhore në historinë e Shqipërisë. Unë mendoj se kjo kujtesë do të vi duke u forcuar dhe do të ngrihet një monument Mukjes. Rëndësia e Mukjes përcaktohet nga vendimet humore. Ishte një përpjekje për të bashkuar gjithë shqiptarët në luftë kundër pushtuesve nazifashist. U bën një periudhë të vështirë, kur Shqipëria ishte pushtuar nga italianët dhe në horizont ishte shfaqur një tjetër pushtues, pushtuesi gjerman, i cili kishte organizuar një masakër në Borovë. Marrëveshja nuk erdhi vetvetiu. Përmendim betejën e Gjormit, ku u bën një luftë e përbashkët, më pas në Tepelen, Shkodër, Lurë, që nga viti 43 kishte edhe luftimet përbashkëta midis partizanëve dhe nacionalistëve. I mat ka drejtuar disa luftime në tërëf në Korçës, betejnë e kthesës së Barmashit në gusht të vitit 1923 kundër Gjermanëve. Kjo të bindë se imponimi është bërë nga brenda. Mukja është një produkt i vetë shqiptar. Një nga vendimet e Mukjes ishte të krijohej Komiteti për Shqiptimin e Shqipërisë, që do të udhëheqte luftën e përbashkët, pasi çdo luftë ka një udhëheqësi. Kjo ishte një zgjidhje re politike, pluraliste. E dyta, luftë e përbashkët dhe me njëhershme për bri aleatëve të mëdhenj një antifashist, kundër armikut barbar. Luftë për një Shqipëri të pavarur etnike dhe popullore. Forma e regjimit do të përcaktohej pas lufte, pasi çlirohej Shqipëria. Këto vendime të rëndësishme do të çonin bashkimin e madh të gjithë shqiptarëve. Faleminderit.